Mungesa e vendeve të parkimit për personat me aftësi të kufizuar apo invalidët është kthyer në shqetësim për këtë grup shoqëror. Ata kërkojnë që të ketë vende të dedikuara për parkim në afërsi të institucioneve kryesore si bashkia, spitali apo edhe institucionet të tjera, pasi e kanë të jetë të vështirë të parkojnë pranë këtyre institucioneve për të marrë shërbime të ndryshme. Shqetësimi përcillet nga kryetaria e shoqatës së invalidëve të punës Qarku Korç, njerësh zvendës presidente e kësaj shoqate për Shqipërinë Donika Jica. Neve nuk kemi vend qëndrimi për makinat. Zbresin nga makina, me karrocën nuk zbresin dot, ose s'ka vend qëndrimi për invalidët. Invalidi nuk ka leka të paguajë për parkime. Kështu që të paktën në gjërat kryesore, në spital, në farmacitë, në këto gjëra, domethënë atje ku marrin ilaçe invalidët, të paktën të ketë në çdo qytet, edhe jashtë shtetit kur ne kemi bërë seminaret, ka vende edhe në parlament kemi parë. Para parlamentit kemi parë vend qëndrimi për invalidët. Kurse këtu nuk u ka as në bashki, as në institucionet ku dorëzojmë dokumenta, as gjikundi. Dhe është një problem i madh duke u mërzitur invalidët, domethënë nuk shërbejnë dot vetvetes. Në qarkun e Korçës janë rreth 6000 persona të antarësuar pranë kësaj shoqate, një pjesë të cilëve përdorin automjetet, duke pasur të nevojshme të kenë vende parkimi të dedikuara për personat me aftësi të kufizuar.